Kreu i prokurorisë së posaçme Altin Dumani do të jetë sot i ftuar në studion e emisionit 3D të Alban Dudushit në Radio Televizionin Publik Shqiptar. Kjo është hera e parë që Dumani do të flasë në një studio televizive, ku do të bëjë një bilanc të punës së kryer nga SPAK për gjatë 2 viteve në ndrejtimin e tij. Drejtuesi i programit Alban Dudushi në një postim në rrjetet sociale ka treguar pikat kryesore ku do të përqendrohet kjo intervistë. Kreu i SPAK Altin Dumani do jetë për herë të parë në një studio televizive. Bilanci 2 viteve në krye të SPAK, përballja me politikën dhe krimin e organizuar, kush e pengon dhe kush e mbështet SPAK, akuzat dhe të vërtetat, për herë të parë në emisionin 3D në RTS. SPAK po jeton persona që kanë bajtur poste të rëndësishme në vendin tonë gjatë këtyre 34 viteve demokracie, po ashtu ka hapur edhe dosje të ngjarjeve të rënda që kanë ndodhur në Shqipëri, ku përpasoi është përballur jo pak herë edhe me deklarata që hidhin balt mbi punën e prokurorisë së posaçme.